Përshëndetje shikues të nderuar, jemi rikthyer me edicionin e misionit aktual. Ndodhemi në studion e arkitekturës G+A Arkitektur në Prishtinë dhe tema e emisionit është arkitektura publike, si ka qenë, si është zhvilluar dhe si është tani sot ajo. Po ashtu do të bisedojmë edhe për ndryshimet që i ka pasur kjo arkitektura objekteve publike në vendin tonë dhe normalisht do të bisedojmë edhe për ndikimin që ka arkitektura në zhvillimin njerëzor dhe për atë se çfarë trashëgimie arkitektonike po i lëmë gjeneratave të ardhshme. Dhe gjitha këto tema do i bisedojmë me të ftuarin tim, arkitektin Arber Sadiki, i cili në fakt është më shumë se arkitekt, do kisha thënë është autori disa librave të ndryshëm mbi arkitekturën, siç është ky që e kam këtu në dorë, Arkitektura ndërtesave publike në Prishtinë 45-90, faktorët shoqërorë dhe formësues. Arber, faleminderit që pranove të jesh pjesë e emisionit aktual. Të nisim me një pyetje drejt për drejt. Çka të ka inspiruar për mirë bëj këtë libër? Fakt kjo është një punë shumë e gjatë që unë merrem prej ndoshta 10-15 vitet e fundit me këtë tematikë. Ajo që ka qenë shtytje, ka qenë një loj, momentin që unë kam fillu më marrë më arkitektur pas diplomimit, më ka bo për shtytje se si ka mundësi që një periud ka që gjatë, ka që pranishme edhe fizikisht qytetin tonë, gjitha qytetet, për në këtë rast, dhe që alë për Prishtinën, është ka që panjohur për njërës. Në më thonë, janë ndërtesat cilat ne rëthomi prej tyreve, i shpritzojmë tash e 50 vjetë dhe nuk kemi pas informacione, as kush i ka bërë, as rëthanat cilat kanë qenë që kanë prodhu një arkitektur t'ilë, as pëthuj se as një informacion bito. Që që kjo më ka bërë pak kurështar me umarë me to, me fillu me bledhë materiali. Momenti që fillon pastaj me umarë një shka pak edhe infektuosh me ato parloj materiale arkivore me informacionet e reja që merë, dhe kur është rumbullu një sasi e madhe materiali, kam thënë që ja vlen që të kulimtohet edhe ma thellë. Me një farë mënyre, kjo është edhe disertacioni që kam bërë, por është i shkruar pak me një gjuhë ma popullore që tjetë ma i afërt edhe për publikun e gjërë, për shkak se disertacione zakon i shkruan me një gjuhë shumë shkencore, e cila është pak e mërzitshme për publikun e gjërë. Unë kam dashë që mund t'i lexojnë këto edhe shtresat qytetarëve të cilët nuk i përkasin profilit të arkitektit ose të sociologëve inxhinierie. Po, këtu po shoh, domethënë ke nisë me Ulpianën. Nëse zgaboj, është faqja e parë, Ulpiana, domethënë që është njëra prej lagjeve të para moderne të projektuar në Prishtinës. Edhe Ulpiana, edhe themelusi i Ulpianës, se shpesh e ngatrojnë profesorin Bashkim Femio, është themelusi i lagjes Ulpiana, nuk është projektuesi siç disa nxjerrin, pastaj projektet arkitektonike janë bërë prej shumë arkitektëve të tjerë, për fillim edhe arkitekt gjeneratave më të reja që kanë ardhur më vonë, siç është për shembull Salis Fahiu, i cili ka punuar me një pjesë të pionës, etj. Po edhe këto kanë qenë gjetje për mua që më kanë bërë më marrë edhe më shumë me to, sepse askush s'ka folur për to. Domethënë kemi këto lagje të cilat edhe sot ndoshta cilësinë urbane kanë më të mirë se të gjitha lagjet bashkohore. Dhe askush nuk është marrë me to, nuk i ka analizu. Që kjo më ka bërë përshtypje edhe kam fillu me u. Pastaj, momentin që është ndjetë gjitha i material, sidomos kërë unë bëlla faqume një material shumë kualitativ vizuel, dhe më thonë vizatimet, njëra se si është vizatu projektet, kam thonë se këto duhet pa tjetër të publikohen edhe kam argju shumë po përfshiktu edhe ata që më kanë, që i kemi këtu prezent, që i kanë bëtë dizajnjën e livrit, që jemi përpjek shumë që ai originalitet i vizatimeve të mbetet edhe në libër si i tillë. Po ku i ke gjetë këto fotografitë e vjetra, planet, kalimetrit, po përdori pak terminologjinë teknike të arkitektëve. A ka qenë fështirë mi gjetë? Ka qenë fështirë mi gjetë, për shkak se ne pas luftës institucionet cilat janë marrë me arkivim, nuk është se kanë qenë në nivelin e detyrës për t'i pas këto të regjistruara dhe kështu që unë shumicën e materialeve i kam marrë fillimisht prej vetë arkitektëve që i kanë projektu në atë kohë, duke i hulumtu ata gjithandejna për vendet e ishë Jugoslavijës ku gjithën, ndërsa prej institucioneve cilat meren me arkivim, i vetë me arkivit cilje ka pas lëndën e strukturume dhe ka pas mundësi me marrë për i tyre material, ka qenë arkivi komunali Prishtinës. Arkivi komunali. Dërsa këto arkive tjera, arkivi i entit të urbanizmit, nuk kam pas qasën, të disa erë kanë qenë dhe ata më kanë refuzu, edhe pas disa vite që më kanë refuzu, unë e kam pa që atë arkivat ata e kanë hudhë në rrugë. Dhe kështu shumë rastësisht ka kalu një arkitekt
i Univisari dhe e ka marrë atë arkivë dhe sot ekziston. Përndryshe, ata e kanë hudh, a nuk kanë pranuar me pas qasje një studius në këtë rast. Dhe unë pastaj, dera fundit që më kam bret, ka qenë arkivi personali profesor Bashkim Themiut, a e ka rujt vete, si duket e ka ditë se me qëfar trashigimie intelektuale ka të baj, dhe për pos që gjithë punë vetën e ka rujt një kopje edhe në banesën e ti që e ka pas afër për balë bëzhurit. Aty me lejën e familjes ti edhe të, më kanë leju që në disa muj, mos tonë do shta dhe vite, kam qëndru aty dhe i kam zirë gjitha. Pjesa tjetër është pastaj ka nga arkivi i Jugoslavisë në Beograd, që është akoma, arkivi i Fakultetit Arkitekturës në Beograd, gjithashtu, arkivi tash komunali Prishtinës, i cili në gjitha të mështë shumë të ndima ma madhe ka qenë pikrish për arkivit komunal Prishtinës. Janë bledhë pastaj post arkivave gjitha revistat që kanë shkrujt këto 50 vjetë për arkitekturën në Prishtinë, të fillu prej Zagrebit, Beograd, Shkup, Ljubljanë. Më thonë, është një libër që pëthuj se këtë pjesën 25-90 e përmbledh duke kalu në për çdo artikull i cili është botu gjatë kësaj kohë. Prej momentit kur e ke konceptu idenë e deri tek botimi i këtij libri, sa kohë ka kalu? Më thonë, dhe jetën mund më duke egzageru se po prej momentit kur kam fillu me mbledh materiale, deri kur ka dalë në dritë i ka 15 vjetë. Tërsa, kështu, me thonë, pak ma fuqishëm prej kur kam vendos me artikulu në formë të studimit, mund t'i ketë 5 vitet e fundit. 5 vitet e fundit, ta themi mënyrë ma intenzive. Po. Normalisht, kjo bërja gati për shtyp, ka qenë këto 3 muajt që u tash të mbyllëm me obligativisht dhe tash një kohë mirë për të marrë me këtë punë, plus duhet të cekur që libri është në mbështetës për publikim nga Komuna Prishtinës, Departamenti i Kulturës, dhe me një farë mënyre, me qenë se ata më kanë obligu që mënda vitit 2020 të publikohet, atë më është dash një 3 muaj me u marrë kështu intenzivisht për me paketu si produkt që me qenë në dorë të vizuzë. Kur jemi tek trashëgimia që kemi trashëgu ne, folje për Bashkim Femion, qëfar roli ka po asaj? Rolit normalisht ka pas të madhë, po a i ka dhënë formë, dhe më thonë, ftyrës Prishtinës të sotme. Dhe më thonë, po shojmë të në vitin 1962. Prishtina ka një ta quaj ashtu një pozicion specifik. Dhe më thonë, si e shedë, dhe më thonë, sa kena shfrytzu trashëgimin e lanun nga arkitekti Bashkim Femiu, po dhe të tjerë si a i, të cilë kanë projektu objekte publike në Prishtinë dhe ku jemi sot, dhe me thonë, në atë kontekst, nëse bëjmë krahasime si po planifikojmë sot, kundrejt asaj se si është planifikuar në të kalumen. Jo fort e largët. Jo fort e largët, me thonë drejtën e dhonë duke qenë një periudhë cilën unë e kam studiu, po pak e kam jetu, se nuk është që kam jetu në kohrat kur është prodhu kjo dhej arkitekturë. Edhe unë e kam pas bindin që ka qenë jashtëzakonisht shumë me ndikume ideologikisht e kudion. Mirë, po gjatë kulumtimeve kam hasën për çka krejtësisht tjetër. Me gjithë autorë që kam bisedu, ata për ty se pa për jashtim e kam thënë që në punën e tyre profesionale po ty se asë kush nuk kam ndërri. Nuk kam pas kur farë themi presioni që të bëjnë diçka në të mirë dikujt, ose ata kanë qenë profesionist vërtet lirë, ku ju ka dhënë një mundësi që vizionin e tyre mbi qytetin me shpreh realisht në terma profesional. Dhe për atë edhe kemi pas figura si profesor Bashkimi, ma vonë edhe Indjeri Recep Luci, edhe arkitekt edhe si Salis Pahiu e të tjerë, cilë kanë dhënë kontribut, po i përmend dikta që janë lokalë, se shumë kontributet në vaja kanë dhënë edhe arkitekt të nivellit Jugoslavë në të pot, azonë projektin bashkë me profesor Bashkimin të kampusit universitar, ka qeni kyqër dhe profesori Bogdan Bogdanovic, një prejem në vëmat në vajt të urbanistikës të asajnë kohë, jo vetëm nivel të Jugoslavisë, në mëndonë kanë dhënë kontribut shumë, po më mundona me i përmend këta që janë lokal, me qenë se e kemi për obligim me u marrë me ta, edhe e kemi për obligim vlerat e tyne me i fillimisht me i njohë, e pas taj me i vazhdu për vlerat e tyre. Sonë mendoj që këtë parloj, me qenë se pyte për këtë lidhjen mes asajnë periudhe dhe kësajnë periudhe, besoj që pikrisht
këtë jo kualitet që e kemi sot, ne e kemi edhe për shkak se ne nuk e njohim periudhat e maherëshme, dhe pastaj shkelim mbi to pamëshirshëm. Edhe fillojmë edhe transformojmë edhe krijojmë diçka e cila realisht po duket po të kish pas kualitetet të mira ne hajde pse po themi edhe pse po shkilet mbi të vjetrën po tolerojmë, mirë po shohim që nuk është që kemi kualitetet të mira. Për shkak se unë mendoj që këto 20 vitet e fundit ne nuk kemi arrit me pas profesionistë të këtyre kalibrave, po mbi gjitha nuk kemi pas vullnet shoqëror, politik, se libri ka të bëjë me relacionin shoqëri, arkitektur, ideologi, arkitektur, politik, arkitektur. Po unë mendoj që mbi gjitha në 20 vitet e fundit nuk kemi pas vullnet shoqëror dhe politik për me kriju bashkima edhe Erzhik Luksa. Son besoj që do kishte pas, po ta kishim pas një vullnet pak më të mirë politik. Por ne kemi ngecë pikrisht të ki vullneti për të pa rendi shoqëror, arkitekturën, urbanistikën si mundësi për të promovu edhe kualitetet e veta. Unë kur po flasë për ideologjin, këtu po flasë edhe për një farë lloj keq përdorimin që ose mund të themi të rendit shoqëror që përmes arkitekturës më e manifestua dhe vetën. Mirë, për momentin që qytetarët fillojnë edhe shijojnë vlera më të mira, kualitet më të mirë jetësor, atë është keq që ka e farloj pjesa ideologjike të cilën e pas kanë i arkitekturës. Po, do të thotë që ata nuk kanë bë kompromis me cilësinë dhe me funksionin e objektit, siç mund ndodh për shembull ditë sot me që një objekt disa milion shtihet, po mos tihet tërësisht funksional ose të ketë ta që është në thoi za gafa të ndërtimit të së arkitekturës. Unë jam marrë me arkitekturën publike, pra me të ndesat publike, dhe absolutisht gjdo arkitekt që kam intervistu të kësajnë kohës ma ka thonë të njëjta, që kurfar presioni prej askujt nuk kam pas në momentin që është porosit një vepër. Është bërë programe arkitektonik, është bërë kërkesa dhe ka qenë plotësisht në vullnetin e lirë, profesional të arkitektit me shprej edhe vetën. Edhe vetë fakti që ne edhe sot ndërtesat publike, më do me thonë se në Prishtinë i kemi tasaj kohë, e vërteton një gjatë të tillë, se për ndryshe ne ato sot do të kishin qenë anonime. Ne fatkeqësisht për shkak shpërfitimit disa prej tyre sot nuk i njohim. Mirë, po si vende ato akoma janë, akoma thuhet rilindja. Rilindja nuk duket më si çka qenë, po vetë shpirti i saj ka mbetë për shkak se ajo arkitektur, ajo ndërtes e ka bo vendin e vetë. Pikrisht këtu dashta më nalë, nëse mundet mje pa dhe Besniku, këtu është qendra shoqërore sportive bërë Ramizi dikurshëm, po këtu e ka dhe objekt në rilindjes, e ka dhe këtë pjesën e hotelit Grand, do të thotë, e ka stadiumin si një hapsire konceptume, si një tënsi. Si një tënsi, e aso që po thoni jo përshamu, kjo të ashtu është një pami këtë tjetër. Nga ajo që po shohim në këtë vizatim, në do të thotë plani i situacionit që quhet. Po ta shifë, çdo ndryshim rrënjësor i sistemeve shoqërore, normalisht që sjellë edhe ndryshime rrënjësore edhe në hapsirë. Ashtu si që ka qenë ndryshime rrënjësor mas 25-ës, kur komplet arkitektura vernakulare e Prishtinës po thuj se është zhduk, edhe ka nërë të ndërtesat gjigante edhe këto farloj themi komplet komplekset që kanë zhjith, komplet pjesë qytetit, si që kemi me plot drejt këtu, dhe më tonë këtu flitet për komplet pjesën prej ku është sot Boramizi, deri tek stadiumi, deri tek stacioni trenav, deri tek Grandi, është trajtu si tërsi. Gjo që me folë realisht pak në atë kohë kam pas edhe ma letë për shkak se shteti ka menaxhu me gjitha pronat. Edhe kam pas pak ma letë me realizu projekte në shkallë të madhe. Mirë, po nuk do me thonë kjo që ne edhe sot, pas 20 viteve nuk ishim mund me zhvillu një Prishtinë, diku jashtë kësaj Prishtinës ekzistuese, e cila kish me manifestu sot tash që po flasim Prishtinën e mas ose Prishtinën e Kosovës pavarur, themi. Ne për fat keq, besoj gjithë pajtohemi që sot pas 20 vjetëve nuk e kemi një pjesë diku të qytetit me cilën mund të themi që kjo është ajo vlera bashkohore e Kosovës pavarur e manifestume në hapsirë në një cilësi të jashtëzakonshme të jetesës. Imagjino se çfarë ndryshimi ka qenë të jetosh në Ulpian të viteve 70-ta në raport me Prishtinën e viteve 50-ta dhe 60-ta. A kemi na sot një ndryshim të tillë në këtë Prishtinën bashkohore?
Unë nuk e besoj, ju po të gjeni një qytetar, atë hadhën dhe më thoni që unë e kam gabim. Po, atë që ka jetojmë në përshdo dit, në bind që ne nuk kemi menagju me hapsiren si që duhet vitet e fundit, ose më mirë themi prej pavarësis e kërë. Do më thonjë në duke të regu një farë, ta që e shtu jo tolerancë ndaj trashëgimis arkitektonike të kësaj periude. Unë përpos që ndoshta libri merët më shumë me atë pjesën, më dhe që i kemi të regu jo tolerancë dhe është gjithë shkapit. Ne kemi të regu jo tolerancë edhe nga i edhe ndaj menagjimit të tokave të lira. Nuk është që i kemi trajtu ma mirë edhe ato bloqet ku kanë fillu prej fillimit me undërtu të shka. Përpos që i kemi të regu një ideja pëse vjen libra është pikrisht për t'i bërt njohëra këto ndërtesa, që fillimisht t'i dim se qka janë, si kanë arë, qfar vlire kanë, dhe si mundësi e parë për t'i mbrojt pastaj, se një gja që nuk e njerë, normalisht që nuk ime adit as vlerën, që që qëllimi ka qenë pikrisht kjo që t'i njohim, se shive një kodë gjatë për këto ndërtesa, edhe këtu nuk po flasë vetëm për pas luftës. Nuk po flasë edhe në kohën e mu, në kanë të rikur. Vetë fakti që ne në për kurikulat e shkollës nuk i kemi fare këto ndërtesa. Më thonë, dikush studion për arkitekturë dhe nuk balafaquat fare me vlerat e këtë. Një po, për shamo një për... Atër, si ka me adita i vlerat në momentin që fillon edhe projekton diçka afër saj, ose intervenon mbi të, si ka mundësi një adit vlerat e kërë e s'është balafaqu kur me. Për shamo fjo... Tek viteve të fundit ka fillu arkitekt të ri, ose që kanë një qasje pak më ndryshe, dhe atë po përpiqemi të bëjmë edhe përmes këtij librit që ti njohin këto vlera paraprakisht dhe pastaj të fillojmë edhe të vazhdojmë me intervenime, qoftë mbi to, qoftë afër tyre. Po, do të thonë si objekte të ndryshme, siç është edhe ja këtu po e gjejmë libra gjeta qendra të telekomunikacionit. Po, postare, e cila po shihet do të thonë me atë figurën që e ka në atë zonë qytetit, por Si ka po shkojmë, dhe më thënë, nga këto objekte funksionale që i takojnë një të kalu metafor, po që janë dhe përdoren, ka po shkojmë në këtë zhvillimin arkitektonik në Kosovë? Po janë njësim për krye qytetit, si është edhe ftyra e çdo shteti, faktikisht. Unë prapë po mundohem e bo krahasimin mes periudës që i kam studiu dhe kësaj që po pytnë ju edhe pse libri nuk merret me periudën. Po me këto tendencat, kur e krahasoni, do më thonë, nga çka keni parë dhe çka ka tani? Për dallimi esencial është tek serioziteti i procesit të të bërit arkitekturë. Dersa, këto ndërtesa që i përmend, postën, ndërtesën e Voramizit, rilindjen, gjitha këto ndërtesa do me thonë se publike të kohës, janë projektu për mes një procesit mirëfillt për zgjedhjes. Kanë qenë panelet arkitektve matë mirë të Jugosllavis, e kanë përbo atë panel, edhe kanë bo thirrje për konkurse, kanë bo për zgjedhjet. Shumica e projektuzve nuk janë arkitekt të anonim të kohës, po janë arkitekt të tavlum të kohës. Nuk e mujtë me projektu një ndërtes, dhe me thanë se një arkitekt i cili ka qenë plëtsisht anonim. Pra me një farë mënyrë, njëra filtrimit ka qenë shumë ma seriose se sa që ne e kemi sot. Ne për 20 vjetë, tek vitet e fundit, kemi fillu me ndëgju se qka është konkurs arkitektonik. Për 20 vjetë, konkursit arkitektonik në Kosovën e pas luftës, i ka thonë, tender. Ashtu si që është ble një letër higjenike, ashtu është porosit me të njëtin lejë që është porosit dhe një projekt arkitektonik. Normalisht që nuk mund të dalojnë ato shumë pastaj njëni prej tjetëri. Do thot, pa një planifikim duhur, pa një analizë. Pa një analizë, pa një paneli cili e vlerëson një projekt si shkahije. Ka disa shenjat mira, për të mos e për situatën frejzi, se edhe nuk mund tjetë e dilë, që viteve të fundit kanë fillu disa konkurse më kualitative dhe unë presë që vitet në ardhje me sjellë edhe ndërtesa më të mira. Proceset janë shumë të rëndësishme. Një proces i mirë detyrimisht të sjellë. Unë nuk mund të them që sot në Prishtin nuk ka arkitekt mirë. Pa tjetër që do ketë. Dersa ka pas vitet e 70-ta ku në krejt Prishtinën kanë qenë 5 vetë që kanë studiu arkitekturën, sot i kime qindra, nuk ka sens logik me thonë që nuk ka arkitekt mirë. Po procesin që e kemi, që e ndjekim na për bërë përzjedhjen e një projekt arkitektonik është skandalos, është katastrofal. Dhe për atë edhe e kemi sot një rezultat që farë të pamin që e kemi. Por folim për Prishtinën si është projektu, si po projektohet tani,
Po të flasim pak edhe për një pjesë interesante të librit tënd, e cila flet për ato projektet e paralizume, ose që kanë zënë vend në 2-3 konkurs ose që nuk janë realizuar. Edhe po shohim këtu për shembull Besnik e kemi arkivi i Kosovës, projekti paralizuar, do thotë i vitit 72 nga Georgi Konstantinovski, cili e ka bërë lindjen, nëse zgaboj, se te e ditë më mirë thonë. Pastaj është edhe këtu Instituti Albanologjik, do të thotë se si ka mundur duket. Një propozim, me qenë se ka qenë konkurs, është një. Pastaj sala e sporteve paralizume. Do të thonë, këtë janë këtu maketa ide se si ka mundur të zhvillohet qyteti. Ideja pse unë jam marrë edhe me këtë kapitull për sa kohë se po shoh çikon mjaft. Ka shumë mjaft, për shembull, kjo është shumë interesante, është shkolla për fëmijë me nevoja të veçanta. Domethënë vitet 70-ta ne kem pas propozime për sot nuk kemi në Prishtinë të realizojmë ndërtesë për fëmijë. Domethënë pak tregon edhe vullnetin e asaj shoqërie për të ardhmën e vet. Domethënë ky ka qenë ideja ime, me kuptu se sa njerëz janë marrë seriozisht me të ardhmën e qytetit. Për të parë se sa po merremi seriozisht edhe ne sot me të ardhmen e qytetit. Dhe këto ndërtesat e paralizume ta tregojnë një vullnet të jashtëzakonshëm viteve 70-ta që lidhet me gjendjen politike. Mos harrojmë 74 janë ndryshimet e mëdha kushtetutare ku Kosova fillon edhe ndjehet pak më e përfaqësuar brenda atij sistemi. Brenda federatës së dikush në Jugosllavë. Shfaqet edhe në ndërtesat e realizume, po shfaqet sidomos tek propozimet. Po. Ku vjen edhe fillon një entuziazëm i jashtëzakonshëm për të pas një qytet konform këtij entuziazmi. Po jemi duke pa edhe konkursin për zgjidhjen ideore të shtëpisë përkujtimore Bora Dhamizi, domethënë këto pamjet këtu. Janë këto pamje. Është një konkurs shumë interesant. Ka quaj science fiction ashtu nga forma si kanë. Kanë bërë një krahasim me këto propozimet e qendrës Pompidou për shkak se një kohë pak a shumë ndarë. Po është interesant se fitusi i Prishtinës shpallet një vit para Pompidous. A janë kash ngjajshëm që i bjen që autorët e Pompidous kanë mund me qenë të ndikum prej autorëve të Zagrebit e jo kundërta. Shumë interesant. Ose edhe fakti që ata kanë qenë thjesht arkitekta modernë që kanë ndjek edhe modën e asaj kohe. Ajo diskutohet ajo që arkitektat e asaj kohe pa marr parasysh atë nuk e ke pas internetin me u futë çdo minutë me pas. Ata kanë qenë shumë hapur ndaj asaj se çka po ndodh në përbot. Unë kam përmend te kapitulli i parë dhe kjo vjen për shkak se sistemi politik i Jugosllavisë nuk ka qenë sistemi orientuar vetëm ka lindja, por bile për kundrazi. Ka qenë një pozicionim i tij tek ato parloj shtetet e painkuadruara, ai ka dhënë mundësi që arkitektët e asaj kohe me ditë se çka fundon edhe në perëndim edhe në lindje dhe janë vetëm të arkitekt bile prej vendet të ish blokut të lindjes që arrin me bo edhe karrierë ndërkombëtare. Mos harron disa arkitekt shumë të mirë që kanë vepra në Prishtinë, kanë vepra edhe në për Nigeri, në për Kuwait, në për Libi, në për gjithandej në për vendet arabe. Do të thotë i kanë takuar sa ide se Globalizmi, po me ato forma që shumë njerëz i quajnë edhe brutale sot, domethënë me beton, me disa forma gjeometrike, që janë mjaft interesante për mi po. Ajo si rrim quhet brutalizëm, domethënë pjesa të cilat shprehen me materiale të vrashta, me lezushmëri të konstruksioneve të tjera etj. Janë kategorizuar si brutalizëm, po ato janë ndërtesa të cilat ne i gjejmë në të gjitha botimet e kohës. Po. Si ndërtesa me shumë vlera. Po shohim domethënë këtu një për akademinë e shkencave. Që ka bërë profesori Mutnjakovic prej Zagrebit. Po shihet një formë si pem, si lidh, si. Kjo është pak a shumë një riartikulim i po të lexosh atje për vajtë, një riartikulim i kullës Dugagjinase. Po jo riartikulim formal, por riartikulim përmbajtësor. Domethënë ai nuk vjen me atë imitimin e formave banale, jo vrojtoria, jo kjo, po ai e kupton thelbin se si ka funksionuar një ndërtesë ndukagjen dhe atë e risjell në mënyrë bashkohore dhe në katë që është realizu të azam një ndërtesë e tila, përse është në formë shumë konceptuale, nuk është asë projekti dhe urë, është vetëm koncept. Kjo është një propozim që ka qenë për radio Televizionin e Prishtinës. Këtu në Dragodan, në njëra në përmbi e Kurudhën, i cili ka dështu shumë projektet në fund viteve 70-te kanë dështu sepse e dim të dhe të njëshin demonstratat dhe gjithë shka që është ndërtu me atë
besimin se ai, ajo federat do jetoj, do zgjas, ka fillu të zbehet, mos tam që ka fillu të bije krejtësisht dhe normalisht që vitet të dheta pas taj kemi shumë pak në tesa kvalitative. Në ketë këtë të quj, nëse mund me e përdoshme, në mishë mas arkitektonik të sotëm, qëfar të shëgimi e polem arkitektonike të këtë gjenerat të reja? A kanë me bëllë ata diskutime, emisione, kështu me folë për të kalumen, çka mund me thonë ata? Mas 50 viteve, kur një arkitekt tjetër ta marrë të analizoj për shembull 2000-2050. Mirë tha 2050, se ndoshta do prodhojmë diçka këto 30 vite që vinë që të kenë ata shka të flasin. Se për këtë 2020 që kam frikë se nuk kanë se shka për thonë. Dhe kjo është ai farloj zhvinimi e mune, po e përsëris shpesh qoftë kur shkruj, qoftë kur flas, por qoftë dhe kur punoj me student, se e bëj një pyetje zakonisht fillim semestrit, cilosh ndërtesa që ty të përfaqësoni që është ndërtu 20 vitet e fundit. Dhe akoma nuk kam marr asnjë përgjigje prej asnjë studenti që të më thotë se kjo është ndërtesa që më përfaqëson e që është ndërtu 20 vitet e fundit. Dhe kjo është alarm shumë i madh për ne. Që është një tregus që ne nuk po arrim me krijuar në arkitekturë kualitative ku dikush don mu identifikuar me ta. Akoma edhe tritë që kanë lindë shumë vite më vonë se që janë ndërtu këtë ndërtesa, identifikohen me këtë ndërtesa. Akoma ne lëm takime në për këto duke i përmend këto vende, para programizit, para rilindjes, para Hotel Grandit. Kjo është një tregus shumë i madh që tregon se ato e kanë bërë vendin e vetë dhe ne, unë e di që ndërtesa, dojnë pak kohë për të bërë vendin e vetë. Por 20 vite nuk janë edhe pak kohë. Për 20 vite ne ishim dashtë, ne kemi ndërtesa publike që janë ndërtu këto 20 vitet e fundit. A i përmend dikush? A le dikush ta kem para të në ndërtesa? Së mund të lesh se njerës nuk e din ku janë ato. Njerës e din një gjo me cilën ndërtesa vesh ka fillu edhe ka bo vendin e vetë edhe ti nuk i nevoj një spjegu shumë se ku është ajo, po përmenda e dhe, kaq. Kjo është fuqia arkitekturës që e bën me kohën e që ne nuk po arrim me e kuptu për pat keq, po përmendoj. Arber, faleminderit për pjesëmarrjen në emisionin aktual. Ka qenë një bisedë, besoj, e vyshme, por edhe mjaft informative për gjithë ata që kanë qef dinë më shumë mbi arkitekturën e ndërtesave publike nga viti 45 deri në vitin 1990. Faleminderit edhe njerëz që morën pjesë në emisionin aktual. Jo për shkak të miqësisë që e kemi gati se një çerek shekulli, po edhe për shkak të interesit tuaj të vazhdueshëm për arkitekturën, një kopje po duam ta dhuroj që me pas informacione edhe më të mëdha dhe më shpëndam më ndava në çik. A shumë faleminderit atëherë po e moj këtë që e kam ndorë si kujtim nga emisioni. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Shikues nderuar, ka spedicion e sotëm të emisionit aktual. Folëm për trashëgiminë kulturore, por edhe për ndërtesat publike të Kosovës që janë ndërtuar në kryeqytet nga viti 45 deri në vitin 1990. Tani ju ftoj të qëndroni me kanalin e parë dhe tretë të televizionit publik Kosovës dhe me mbështetje nga Xherxhi.